Jakub Kieraj. Artisti lindi në vigjilje të luftës që të nditin bar njerëzimin në Shkodër, atje në qytetin bashkjetësor të dy feve, qytetin kështilor të legjendës së një nëne, qytetin liqenor të tre lumenjve, qytetin e plejadave të artistëve të Penelit. Hymn në universin shpirtëror të mjeshtit të ngjyrave. Një shtëpi, një muze, një trashëgim, një jetë e tejmbushur fantazore që sfidon gjë në pakufi ligjet e pamëshirshme të natyrës. Këta janë disa nga studimet që ka bërë në akademi në Shenpeterburg, këta janë në Alçi, kjo është Nudo Reale, edhe kjo është një portret. Vitet 50. Artisti shkon për të studiuar në Shenpeterburg, atje ku përzbardhin netët polare. Punime me laps dhe karbon, studime anatomike, portrete sugestionuese, realizëm i fuqishëm. Portrete punuar në vaj. Diku drita pushton gjithë pikturën dhe kontrastet duket sikur bashkëtojnë me të. Diku drita shpërthen veç në një pjesë të fytyrës, ashtu përfshirë në një sfond të errët dhe pa kontraste. Diçka duket sikur tani më ka filluar të marrë formë në individualitetin e artistit, edhe pse ende në ndikimin e artit të madh rus. Këto janë portretet e familjes, duke filluar nga motra e madhe, unë vetë, babi, autoportret, mami dhe vllai. Dhe këto të tjerat janë disa nga portretet të shokëve të vet. Është prap një autoportret që janë bërë në Rusi. Artisti rikthehet në qytetin e tij të lindjes. Duket sikur tavaloci ka ndëruar pamje. Vendi mesdhetar i ditëve me diell, ashtu pa shmangshëm, ka ndikuar në ngjyrat e tablove të artistit. Tani më pikturat gjithë pushtohen nga drithijet e fuqishme. Vaji ka marrë freskinë e akuarelit. Peneli ka fituar sigurinë e mjeshtrit, që nuk kërkon më të imitoj thjesht realitetin, por shprej botën e ti të brendshme për mes njollave hedhur lirshëm dhe pas një kufizim. Një cikl portretesh familjare. Gjeshmëria artistit shpaloset natyrshëm përmes penelatave mjeshtërore. Portreti djalit.
punuar me njolla që qëndrojnë harmonishëm pranë njëra tjetrës, një stil karakteristik që do të shoqërojë artistin gjatë gjithë krijimtarisë së tij. Vende-vende, njollat e portretit duket sikur reflektojnë gjyrimet e sfondit. Portreti i Albanës. Thellësi psikologjike dhe pafajësi fëminore. Dritëhi e disi e përmbajtur në kontrastet e saj. Duart thuajse nuk shquhen, si për të përqendruar vëmendjen tek portreti i vajzës. Portreti i Linditës. Koka duket sikur shkëputet nga sfondi punuar me penelada të shpejta. Hija jepet përmes një game të kuqërremt që vjen e errësohet. Portreti i Bashkëshortës. Piktura ka freskin e një vepre hedhur a la prima. Cikli i nudove në vaj. Trajtuar në pozicione të ndryshme që herëherë marrin një gestualitet teatral thuajse të kërkuar. Nudot punuar me laps apo teknikat të tjera. Forma, lëvizje, sugestion. Cikli i fëmijëve punuar me laps. Larmi pozicionesh dhe lëvizish. Portrete të fuqishme psikologjike. Një peizazh malor. Thellësi luginore. Perspektiva trajtohet përmes brezave malor që kalojnë natyrshëm nga nuancat jeshile në të kaltra dhe shkrije në dritë. Njolla të fuqishme drite ndërthuren me hijen në plan të parë, në thellësi, në perspektivë. Gjithçka duket në lëvizje. Pasuri koloristike. Harmoni kompozicionale. Një peizazh trajtuar me të errta, ku drita shpërthen në plan të parë. Një peizazh impresionist. Drita hyn dhe del përmes gjethnajës dhe degnajës së dëndur të pemve. Një atmosferë veçantë lumturore. Jakupi ishte një artist, ishte një njëri i qetë. Jakupi gjithë kohën e kalote në studio, gjithë kohën të punu. Koha Jakupit ishte shumë e shkurt. Momentin e fundit që ai po, në më thani, ishte i smur, Jakupi rritë gjithë kohën me kavaletë dhe vizatim në dorë. Vepra të panumërta të një jete kaluar mes penelash. Krijimtari mjeshtërore që i mbijeton pamëshirës së fatit.
thellësi shpirtërore që nuk njeh kufi kohore.